Mirë, për te i fitore së Partizanit, duke parë se çfarë kishte ndodhur më herët tek ekipi kundërshtar me largimin e disa futbolistëve të rëndësishëm, me largimin e trajnerit, pritej diçka më shumë se sa ai gol në pjesën e dytë? Besoj po, nëse po ja marr radhën Enrikos. Me ju e kisha pyetjen e parë se Enrico ne kishim... Faleminderit. Besoj po, të gjithë prisnim që përballë një skuadre, un kam përshtypjen që edhe me ata tetë lojtarë të larguar, edhe me trajnerin që u pushua nga puna për shkak të eliminimit nga Budućnost, si Partizani do duhet ta kishte siguruar kualifikimin në raundin tjetër që në ndeshjen e parë. Por besoj se Partizani me sa duket për momentin unuroj të jetë për momentin dhe ta kaloj shpejt virusin grëta. Ashtu që ish futbolisti përfaqësues, poshtë gënjen tek Partizani në të parë, nuk ka treguar asgjë. Edhe në të ndeshje të parë në këtë rand, Partizani vërtet nuk tregoi asgjë. Dhe, ose më saktë po, tregoi që humbet shumë raste, tregoi që edhe kur kundërshtarët ja dëgjojnë topin, ja lënë topin në dispozicion, edhe kur lojtarët e Partizanit janë brënd, nëse refuzojnë ata nuk dinë të gjejnë minimumin 400. Dhe më pasaj flasim për E kuptoj. Enrico, si ishte ndeshja e dieshme? Edhe un kam të njëjtën opinion siç thotë Ermali, unë mendoj se Partizani mund ta mbyllte ndeshjen që apo më saktë kualifikimin tavulose që në ndeshjen në Andorra dhe të mendosh ndaj një skuadre që ishte e coptuar, mund thuash, ne kemi raportuar për gjatë këtyre ditëve, kemi diskutuar që Athletic de Skaldes, edhe pse ka bërë mirë në kampionatin Andorian, nuk është se është në një skuadër kaq e shjuar dhe një nivel i cili mund t'i bënte ball, nëse mund të themi kështu, Partizani. Dhe po të krahasosh të dyja ligat, ka diferenca të mëdha. Kujtojmë që vitin e parë kur Skënderbeu përballej me skuadrat nga Andorra nuk i llogariste fare, duke shënuar nga 5 gola në përballje. Nëse kthejmë pak kujtesën pas, mendoj se ajo çka ka treguar Partizani dje në fushën e lojës, ka treguar një ndeshje absolutisht të mërzitshme që mendoj se ka shumë probleme. Duke parë se çfarë paraqitje bëri me Bate Borisov me dy ndeshje shumë pozitive, pavarësisht rezultatit, dhe rikthehet ndaj Athletic de Skaldes në një pjant që ishte më se modest, në një fushë që dhe në një stadium që nuk e di, ishte shumë pak tifoz dhe tregon se sa pak interes ka Andorra ndaj futbollit. Partizani për mua ka siguruar kualifikimin që kur ra përballë kësaj skuadre në short, por ajo çka tregojnë fushën e lojës është shumë për dëshiruar. Ndoshta e kanë nënvlerësuar pak, nuk ka luajtur me gjithë kapacitetin, se ndodhe dhe kjo tek pjesa më e madhe e ekipeve tona dhe pastaj humbasin në fund. Të paktën Partizani në Real Madridit apo Bayerni dhe përballet me një skuadër të vogël dhe arrin ta nënvlerësosh. Kjo mund të ketë ndodhur që thoni ju, por nuk është koha e duhur për të nënvlerësuar skuadra, pasi edhe në turin e tretë Partizani e pret një nga dy skuadra shumë të leta në letër, një nga San Marino dhe tjetra nëse zgaboj nga Letonia apo Lituania, por janë skuadra të leta dhe janë skuadra që pavarësisht nivelit që ka nuk e pse i nënvlerëson. Nëse do të bësh mirë, ashtu si në anën tjetër bën Ballkani që nuk toleron as skuadrat irlandezo veriore apo as skuadrat tjera për të siguruar dhe për të këmbgulur, për të shkruar historinë. E kuptoj. Ermal, nuk e mori seriozisht mendon Partizani apo ka probleme të saj që duhet i adresoj? Po unë mendoj se trajneri është i ri. Ka vetëm pak javë në krye të skuadrës. Disa lojtarë të cilët kanë ardhur për herë të parë në klub, më sa duket janë të pak kolaboruar. Dhe kam përshtypjen që do të shkurtër në dispozicion të trajnerit të lojtarëve dhe për ta homogenizuar më mirë grupin, sjell të tilla pasoja. Dhe kjo është në vazhdim në çdo sezon që skuadrat shqiptare luajnë në Kupat e Evropës. Është e pashpjegueshme se si jo vetëm Partizani, por edhe Tirana, e cila kam përshtypjen nuk jam shumë qartë në këtë moment me numrin e lojtarëve të ardhur, por më duket se Tirana ka ndërhyrë më shumë në merkato, ka sjell më shumë lojtarë. Është vërtet e pakuptim se si skuadrat tona nuk arrin të krijojnë një projekt i cili të zgjas 2 apo 3 sezone, por më njëherë sapo përfundon një vit futbolistik, ato shpërbëhen, nëse mund ta përdor këtë fjalë, dhe pasaj fillojnë të rindërtojnë sërish skuadrën. Dhe është normale, kam përshtypjen edhe një montazhier i ri që do të vijë aty në Euronews do të ketë nevojë për të paktën 2 javë që të kuptojë se çfarë ndodh. Normal.